Mirë mbrëma të gjithë, përshëndetje, urojmë mirë se ardhi në zonën e zotërinj në një mbrëmje të re në paralel në ekranin e televizionit shqiptar, si çdo mbrëmje tjetër, nga e marta deri të premten pak pas orës 18:30 minuta, pa haruar dhe paralelin me profile të hënën pak pas orës 16:30 minuta. Në fakt, pas një dite dinamike me plot ngjarje nga politika e madhe në Tiranë e kryer në parlament, se do të flasim për politikën e vogël, nëse mund ta quajmë kështu, por që në fakt është e lidhur drejt për së drejti me jetën tonë në qytetet ku ne jetojmë. Do të flasim sot me një panel mikesh dhe shumë e rëndësishme, tani unë nuk rse jam do një feministe e jashtëzakonshme, po që kam qef të flas me gratë, kjo është e pa diskutushme. I uroj mirë se ardhi në studio zonjës Lili Hajdari, në punë se e programit për rjetin e grave në politikë, mi mbroma, mirë se erdhët, ju falenderoj në të djathën time e në të majtën tuaj. Zonja Fele Kasemi, antare e Këshillit Bashkiak nga Partia Socialiste në qytetin e Shkodrës, mi mbroma, mirë se erdhët, ju falenderoj që jeni në studio me ne, në të majtën time dhe në të djathën tuaj, me dashuri se vjen nga qyteti im, Esmeralda Xheraj, kandidate për antare e Këshillit Bashkiak në Durrës nga Partia Socialiste, mi mbroma, mirë se erdhët, ju falenderoj që jeni këtu. Faleminderit. Zonja Nirvana Lekaj, antare e Këshillit Bashkiak në Shkodër nga Partia Demokratike, është gjithashtu kandidate edhe për Këshillin e Ri Bashkiak, mi mbroma, mirë se erdhët, ju falenderoj që jeni me ne. Lindita Doda, kandidate për antare të Këshillit Bashkiak në Burrel nga Partia Demokratike, mi mbroma, mirë se erdhët zonja, ju falenderoj të gjithave që jeni në studio. Tani në fakt ka patur gjithmonë përpjekje të organizatave, po të politikës dhe së fundi dhe Alianca e Grave Deputete për të marrë nisma dhe për të shkundur pak, po themi, për gjumjen që në përgjithësi kanë burrat, për të përfshirë gratë në politikë në 50% e kandidaturave për antare të Këshillit Bashkiak, pavarësisht se për kryetaret të bashkisë nuk arrit dot kandidatura për 20%, pasi vetëm 10% prej tyre Lili janë kandidate gra. Tani ne themi prapë me kapele, prapë pa kapele, e kemi një sukses, e kemi edhe një dështim të vogël, po pak të ngurin i themelit u vendos. Ashtu siç thënë dhe ju, ndryshimet që ndodhen në kodin zgjedhor në datën 2 prill 2015, i cili garanton pjesëmarrjen e grave deri në 50% në listat për antare të këshillave bashkiak, është një arritje shumë e madhe. Pavarësisht se ne themi që përpara zgjedhjeve, përpara 2 prillit pritej që ne të kishim edhe 20% të kandidateve femra për kryetare të këshill për kryetare të bashkive, nuk u arrit dot. Arritja prej 50% është një arritje shumë e madhe, pasi kjo shoqërohet edhe me një kriter tjetër që është i cilësuar në kodin zgjedhor, që ka të bëjë me hartimin e listës. Çfarë do thotë që listat për antare të këshillave bashkiak kanë formën e zebrës, ose si themi ne, një burr, një grua. Këto janë dy kritere bazë që garanton kodi zgjedhor, si dhe garanton faktin që nëse çdo forcë politike nuk arrin ose nuk plotëson këto dy kritere, atëherë listat e këtyre forcave politike nuk pranohen nga KQZ-ja. Automatikisht, kjo pjesë e tretë bën të detyrueshme për gjitha forcat politike përmbajtjen dhe përfaqësimin e grave deri në 50%. Unë do të thoja që përfaqësimi në 50% dhe hartimi i listës sipas skemës zebra është një arritje madhe, nëse ne do t'i referohemi çik disa statistikave të zgjedhjeve të mëparshme. Për shembull, në vitin 2007 ne kemi pasur vetëm 5 gra, më fal, vetëm 6 gra kryetare të njësive të qeverisjes vendore, kur numri njësive të qeverisjes vendore ka qenë 384, që afërsisht kon 1.6. Në zgjedhjet vendore të vitit 2011, gratë që fituan vendet për kryetare të këshillave, më fal, për kryetare të njësive të qeverisjes vendore ishin 5 kundrejt 384. Ndërsa për sa i përket grave të cilat ishin antare të këshillave bashkiak, ato shkojnë deri në 12%. Edhe pse duhet të kujtojmë që në vitin 2011 kishte hyrë në fuqi kuota gjinore për 30%. Nëse mbani mend, në atë kohë të gjitha partitë plotësuan ato 30% në lista. Por në vendet e para nuk u renditën gratë. Përgjithsisht gratë u renditën në vendet e fundit. Pra si thua, kodi zgjedhor të plotësosh listën. Të plotësosh listën, sepse kodi zgjedhor e jepte këtë mundësi. Ndërsa amendimet që u bën kodi zgjedhor në 2 prill automatikisht garantoj një pjesëmarrje edhe të grave në këshillat e ardhshëm bashkiak. Çka do të thotë që normalisht ne do kemi më shumë gra, nga statistikat dhe nga përllogaritjet mendohet që numri grave do të shkojë mbi 40%. Pasi mendohet që jo janë partitë vogla, jo numri, më thënë kush është i pari në listë, mund të jetë burrë edhe varet se me çfarë përfundon kur është zgjedhja, pra
mendoj që minimalisht duhet të jenë 40% gra në këshillat e ardhshme vendore, gjë që është një profesim shumë i lartë. Megjithatë, unë do të doja ndalesha në çik, nëse ky 50% që ishte një arritje madhe lobimit të grave në të gjitha nivelet, por më shumë i takon aleancës së grave parlamentare, unë do thoja që këtu ka shumë vend për të folur për lobimin e grave në nivel lokal. Po, por këtë jemi sot këtu. Dhe të gjitha këto kolege të shoqet e mia, sepse ne kemi kohë që njihemi, janë antarë të rritjes të grave në politik, që është një linjë që funksionon që nga viti 2011 në kuadrin e programit për decentralizim dhe zhvillim lokal, që financohet nga qeveria zvicerane dhe implementohet nga Helveta Swiss Intercooperation. Ajo që unë duja theksoja është që rrjeti i grave në politik nuk u iniciua nga programi, është iniciuar nga vetë gratë. Dhe këto që janë antare do flasin dhe për mënyrën më të si erdi ky bashkëpunim, pse programi i mbështeti dhe çfarë pa. Një nga arsyet që programi mbështeti gratë, rrjetit në politik, ishte se qëllimi, vizioni tyre ishte bashkëpunimi i grave në politik për të rritur profesimin e grave, pambarësisht spektrit politik që ato i përkasin. Dhe ky është një shikoj janë shumë paqësorë me njëra tjetrën, e vura re edhe pak para se futesh me jo, këto nuk janë paqësorë, këto janë mikesha. Është ndryshe me burrat. Këto janë milisë burrat janë. Këto janë mikesha. Dhe janë mikesha shumë të mira sa që dhe unë më thënë, jam habitur kur i kanë takuar herën e parë, sepse nuk është se jam marrë me pjesën e politikës, por meqense ndjek këtë linjë në program, normalisht vërtet për mua jam çuditur, sidomos me pjesën e Shkodrës dhe të Lezhës, pasi programi jonë ka filluar këtë linjë fillimisht në vitin 2011 në qarkun e Shkodrës dhe të Lezhës. Okay. Lili, më fal, do kthejmë përsëri tek ju, sapo ta shpërndaj pak bisedën për të edhe për të familiarizuar pak të ftuarët, janë për herë të parë në të studio. Fillimisht, shkurtimisht, si ju i jeni bashkuar programit? Është një pyetje përbashkët për të gjithë në mënyrë që edhe ju të shtensionoheni pak. Ju thirri ju programi, e thirrët ju programin, domethënë si u bë ju pjesë të tij? Unë për herë të parë isha kandidate për këshilltare në zgjedhjet vendore të 8 maj 2011. Për hir të vërtetës, nga 45 antarë që listoheshin antarë këshillash, vetëm 7 ishin gra fituese, kuptohet. Dhe shumica vinim nga fusha arsimit. Në 2011, ne na mbështeti fuqishëm programi për decentralizim të pushteteve lokale, në mbështeti rrjetin e grave në politik. Ne duke bisedu me njëra tjetrën, na lini ideja që të ta krijonim dhe ta forconim këtë rrjet, dhe mbështetja dhe angazhimi që pati ky program ishte për ne i arritshëm. Së bashku ne lobum edhe mrena këshillit bashkiak, që të ishim një zë i fuqishim atë, të listonim problematikat e komunitetit nga ne kishim ardhur, dhe pse jo, mos pa gjykim partiak. Jo gra PD-je, jo gra PS-je, jo burra PD-je, jo gruja e PS-se, tjere, tjere. Dhe të ishim një zë, dhe kjo erdhi nga gratë, por gjetim shtetje dhe tek burrat e Këshillit Bashkiak. Në fakt do të flasim edhe në vazhdim për forcën, po themi, dhe mundësinë që ka një grua dhe shumë prej tyre në Këshillat Bashkiak për të marrë vendime apo edhe për të iniciuar çështje të rëndësishme, sepse ka ca gjëra që tash duhet ta pranojnë burrat, nuk i shohin. I shohin vetëm gratë. Po do të kthehemi përsëri në bisedë. Nirvana, do të flas me ju sepse ju e kërkoni besimin për herë të dytë. Po. E kërkoni besimin për herë të dytë. Kështu që, çfarë ju ka shijuar në këtë dëshirën për të kontribuar në komunitet? Jo, unë doja të shtoja pak edhe kefe leku. Kur krijuam rrjetin e grave në vendimarrje, ne ishim gra që vinim shumica nga fusha arsimit, jo biznesmene. Dhe nuk ishim mbështetje që të shpalosnim aftësi tonë, të tregonim se cilat ishim. Dhe pikërisht rrjeti DLDP-ja, ky projekt i madh, na mbështeti me një album ku dolëm të tërë këshilltarë, kandidatet për këshilltare, dhe atje bëj një si form biografi e shkurtër e aktivitetit të secilës. Një njohje. Nga një njohje. Dhe ne patëm mundësi të njihshim nga qytetarët shkodranë. Gjithashtu bën flet palosje të cilat u shpërndanë. Në qoftë se nuk do na kishim mbështetur DLDP-re, nuk do ta kishim bërë dot këtë gjë. Do ta kishim të vështirë, pasi
nuk ishim në një fond madh ekonomik, financiar, vetë. Mësuse ishim, ne ishim të tëra mësuse, vinim njerëz të thjeshtë, si gjithë qytetarët e tjerë Shkodranë. Pra, që këtu fillon hapat e parë. Gjithashtu bëm dhe një sër takimesh me komunitetin, që të njëshim nga afër dhe të tregonim se çfarë ne mendonim të bënim. Pastaj duke u bërë këshilltare, pak ishim, nga forca e PD-s vetëm dy gra, dolëm listë, tjerat mbetën jashtë liste, bashkë me zonjat e PS-s, ne vazhduam akoma më ngushtë bashkëpunimin ton. Për fatë mirë, ne na lanë Komisionin Arsimit dhe Kulturë, se këto dy komisione s'pare i preferojnë burrat. Pashme ti përshë, duke ardhë nga jo fush, e një edhe nga jo fush, po ishte dhe kërkesa jonë. Dhe ne kena punuar bashkë të katra, në çdo vendim që kena marrë, jena marrë në unanimitet, gjithmonë për të mirën, duke menduar në rrath parë qytetin. Dhe më duket sikur kena dhënë diçka për atë qytet të katra bashkë. Kjo është arsyeja pse kërkoni përsëri besimin për herë të dytë? Kjo është një nga arsyet e para. Them se këtë katër vjeçar kam dhënë. Njëherë të punët e komunitetit të lodhin shumë, prandaj po them. O duhet ta duash shumë që ta vazhdosh, ëh? Ose të rriqesh. Do vetëm atëherë kur e do shumë për ta vazhduar më tutje një iniciativë që është marrë dhe është lënë në mes dhe ka nevojë për kohë. Ashtu është, nga njerë në darkë të më të shmudesh. Po në gjesë e jo do t'i filloj prapë vazhdoj. Po, Ida. Nëse mund t'i shtoj diçka, ne u bëm pjese rjetit të grave në politikë, sigurisht për kauzën të në të madhe. Barazi në shance. Shancet barabarta. Sepse kam vënë re që kompleksohemi pak nga gjinia tjetër kur themi fjallën barazi. Ne duam shancet barabarta. Gratë sot ka nivel akademik shumë të rëndësishëm. Gratë sot kanë përfaqësim profesional shumë të mirë. Gratë sot kanë edhe performancë publike shumë të mirë. Por ama, në shanse janë gjithmonë një hap prapa burrave, mos themi pak më shumë. Pra, nuk duam ti kompleksojmë burrat me termin e barazis. Ne duam shanset barabarta. Dhe si vinë këto shanset barabarta? Parimisht, teoria ime është burrat të drejtat e tyre dhe asgjë më shumë, ndërsa gratë të drejtat e tyre dhe asgjë më pak. Sepse, burrat kanë të drejtat e tyre dhe kanë shumë më shumë privilegje nga të qenit burr. Njerëzit duhet të kenë të drejtat e tyre, pavarësisht se janë burra apo gra. Ndërsa gratë kanë të drejtat të diskutuara, dhe shumë më pak. Pra, kanë të gjithë e dim, jo vetëm në nivel qëndror dhe lokal, që preferohet më përpar një burë mediokër se një grua inteligente. Kjo është fakt. Edhe për politikën nuk bën përjashtim. Desha të thosha që në lidhje me objektiva që ne patëm, si rjet i grave në politikë 50%, të arrinin përfaqësoheshin me kandidate për kryetare bashkie, nuk arritëm. Me 20% që kryetare bashkie? Nuk e arritëm, arritëm vetëm 10%. Ky përfaqësim me 50%, sigurisht nuk na kënaq. Por gjithsesi, është një hap për para. Fokusi i tretë, çfarë desha unë të vendukje, është pikërisht kodi zgjedhori si vjetëshëm i 2 prillit 2015. Është një arritje për të gjitha gratë, jo vetëm politikë, po për të gjithë qinin femërore, pra duke përfshirë 50% në listat e kandidateve për këshillat bashkiake. Kjo është arritje, jo vetëm e grave, por dhe drejtave të njeriut, sepse jeta njësoj na jepet, vetëm një herë, të dy gjinive, ndërsa kur vje puna për beneficet, gratë janë më të tërhequra. Në fakt, ne më vonë të flasim pikërisht edhe për dakord pjesa sasiore është një gjë që rregullohet me nisma. Sfida e grave sot me 50% është që përfaqësimi i tyre mos jetë numerik. Po, do të flasim pikërisht edhe për metodën cilësore, po themi edhe për kriteret që duhet të plotësojë një grua. Por të jetë në vlera, pra arritëm një hap shumë të rëndësishëm, tash i kemi një sfidë tjetër që ne duhet të përfaqësohemi me vlera dhe jo vetëm me numra. Esmeralda kërkon besimin për herë të parë. Në fakt, kjo punë e projektimit të vetes në politikë nuk vjen kështu
pa pritur një ditë bukur zgjohet në lunë mëngjes dhe do të merret me politik. Domethënë aspiron duke jetuar në qytet, duke parë se si mund të bëhen gjërat më mirë, duke propozuar, duke diskutuar. Pavarësisht antarësimit, po themi në një parti politike, dëshira për të kontribuar në një mjedis të përbashkët është e madhe. Megjithatë është e brendshme, është pjesë e brendshme, kontributi personal në dhe adërime në çdo forcë politike, e majtë apo e djathtë, është pjesë e brendshme. Nuk është se të detyron dikush, nuk është se është një pretendim për të pasur diçka, për të sjellur diçka, është e brendshme dhe të paktën në këndvështrimin që e shikojun, është një forcë e madhe që do shtyn për dhënë kontributin tënd në komunitet, asgjë më tepër. Dhe mendoj që sot në ditët e sotme në këtë, mund të themi politikë të re të bërit tek ne, gjithkusht nga ne e kupton fare mirë që si vendi punës, si kontributi që duam qoftë antarësimi në këshillat bashkiake, është personal, është vetëm për të mirën e komunitetit. Çka sjell më shumë gruaja si një forcë shumë e madhe, dhe që realisht u mendoj e ka pasur vendin sepse gruaja është vazhdimësia e jetës, ka një vend të padiskutueshëm në jetë. Çdo burrë kemi thënë del nga një grua. Forca e gruas është në çdo aspekt është gjithë përfshirëse, është e padiskutueshme. Megjithatë është fare mirë, është shumë e ndjeshme kur bëhet pjesë. Mos ja marrim vlerat burrave se tani ne dimë që një burr del nga një grua po. Patjetër. Edhe një grua pa një burr nuk bën asgjë. Megjithatë, po them gjithë përfshirja, është shumë e ndjeshme dhe në listat zgjedhore është ndjerë. Zonja Lili foli shumë qartë për këtë. Në ndryshimet e kodit zgjedhor të 2015-s nuk kanë më as vendje gjobash. Është krejtësisht një efekt tjetër i të bërit listave, më vonë do flasim për kriteret, por që është e padiskutueshme përfshira në 50%. Dhe ne që parë po diskutonim të gjitha bashkë dhe unë e cilësova, sinqerisht nuk është risi, është revolucion. Të arrisht, më thënë, të kesh përfshirë të grave në 50%, që madje nuk e kanë as vendet të zhvilluar evropiane, është vërtet një revolucion. Por revolucionet nuk vijnë vetëm nga programet, revolucionet nuk vijnë nga iniciativa private, ne dim fare mirë, as personale. Ajo që mbështet është politika e madhe dhe patjetër duhet një politikë e madhe shumë vizionare përpas gjithëpërfshirje të grave për të besuar te gratë, tek forca reale që ato kanë, sikurse edhe burrat pa diskutim. Në fakt, kjo ideja e 50%-it Lili vjen në raport me popullsinë. Normalisht gratë dihet që janë gjysma e popullsisë, por më shumë se jo gjithmonë, po këtu tek ne duket se jemi gati 50-50. Ne jemi pothuajse 50-50. Dhe normalisht është vërë që gratë kanë gjithmonë aftësi të mira për të administruar dhe menaxhuar, plus që kanë aftësi për të orientuar më shumë ndaj problemeve sociale, të cilat komuniteti është më i ndjeshëm dhe e ndjen më shumë impaktin e zbatimit të këtyre projekteve apo aktiviteteve. Lidhur me këtë temë, unë do thoja për shembull që rreti i grave në politikë, sidomos në qytetin e Shkodrës dhe në qytetin e Lezhës, nga iniciativa që kanë marrë, kanë implementuar disa projekte në komunitete, çka i ka bërë ato që të afirmohen dhe që të kërkojnë dhe ato të drejtën për të kandiduar dhe njëherë tjetër. Unë do doja që vetë gratë të flisin për këto projekte, por do doja të theksoja që në gjitha qarqet ku punon programi janë, ne kemi parë se gratë që janë antare të këshillave bashkiak, aktualisht, nuk shkojnë më shumë se sa 12 deri në 18%, edhe Shkodra shkon në 18%. Qa do të thotë që këto gra me këto pjesëmarje ka që të ullët, 18%, kanë arritur të bëjnë shumë gjëra për komunitetin. Në fakt, dy janë duke projekte të rëndësishme, një për restaurimin e bibliotekave, një për ngritjen edhe fuqizimin e bibliotekave. Sa Bujara u tregova me restaurim, se restaurim është ta kesh bibliotekën edhe... Ja, jo, e kemi edhe me ngritjen. Ta pashtrosh, ta pak më të mirë, po ta ndërtosh nga fillimi. Ta ndërtosh, dhe unë do doja theksoja këtu që këtu nuk ka financuar vetëm projekti, por ka qenë një bashkëfinancim edhe nga bashkia e Shkodrës. Pra, nga iniciativa e grave është arritur të bashkëpunimi me Njësinë e Qeverisjes Vendore. Ndërsa në Lezhë dhe në Rubik, programi ka arriti që të bashkoj gratë edhe të sensibilizoj ato për të bërë mamografi dhe analizat e ndryshme gjatë periudhës tetor, që ishte edhe periudha e sensibilizimi kundrejt kancerit gjirë dhe mamografisë. Dhe normalisht në ato qytete që dhe mentaliteti është pak më i fuqishëm, ishte një arritje madhe që gjitha gratë mbi moshën 40 vjeç ju nënshtruan këtyre analizave dhe skanereve, që atë tregoj që një pjesë prej tyre, një pjesë e vogël e tyre, dhe arritën, me thënë, që të
të dinin që të merrnin masa për të parandaluar zhvillimin e mëtejshëm. Ah, janë diagnostikuar, janë marrë masa. Sidomos kjo, e thënë kjo Felek në një vënd me kulturë shëndetësore minimaliste, duhet të pranojmë grash apo burash, një iniciativë tjilë se ndoshta dikush më thotë që për shëndetin, pse nuk mendon njeriu dhe pse duhet të të nxisë dikush. Po në fakt është dukshmërisht e pranueshme që ne kemi kulturë shëndetësore minimaliste. Faktikisht unë doja të falenderoja edhe dy gratë tjera antare që janë Dave Rusta, kolegët dhe Flora Jushi. Të cilat kanë punuar fuqimisht me gratë për të përmbysur këtë mentalitet, më thënë, për të sjellë nga fshatrat që janë ato në Tiranë për të bërë këtë. Ideja, dhe ato ta bëjnë kanë... sepse kush e di çam del. Ne e kemi gjithë ato. Kjo, më thënë, ka dhe probleme të tjera, është edhe kjo, por ka dhe probleme të tjera. Dhe të arrish, do më thënë, që të qosh mbi 400 gra, nuk është pak. Dhe ato kanë, janë anfirmuar dhe kanë krijuar ato reputacionin e tyre në komunitetet e tyre. Pra për diçka që ato premtojnë që kjo do bëhet, ato janë kanë fitu besueshmërinë e komunitetit. Dhe kjo është një nga arsyet që edhe pse pjesa më e madhe grave që kanë qenë antare të këshillave bashkiake, përsëri po e kërkojnë këtë votë besim. Ne do të ndalemi tani tek një material i përgatitur nga gazetaria Rita Çukon, një hapësirë shkurtër publicitare dhe kthehemi përsëri në studio, do të flasim për punën zonja. Çfarë bën një antare këshillit bashkiak? Çfarë force ka për të ndryshuar gjëra? Si është një ditë pune, kështu më thënë nuk e dim, çdo më thon të jesh antar i Këshillit Bashkiak. Do flasim më një herë pas materialit, se gjithmonë ne kemi mundin te parlamenti dhe politika e madhe dhe felimet e gjata që ndodhin aty, por në fakt tamam drejt për drejt me ne lidhet puna e këtyre zonjave dhe e kolegëve të tyre zotërinj sigurisht. Kthehemi pas pak. Përfaqësimi i barabartë i gruas në vendimarrje konsiderohet shumë i rëndësishëm. Një ndër argumentet kryesore është se përderisa gratë përbëjnë 50% të popullsisë, është e drejtë juridike.